Noizi vjen me një album të ri që ka dhe bashkëpunime. Ja kur del, Noizi po përgatit albumin e ti të ri muzikor. Tashmë dhe disa javë më parë, Noizi është duke bërë paralajmërime për albumin e ti të ri. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I cili pritet të lançoj gjatë muajit të ardhshëm. Në rrjetet sociale është duke qarkulluar një listë këngëve që priten të jetë pjesë e albumit të reperit shqiptar. E në mesin e tyre përfshihen edhe disa bashkëpunime me emrat më të spikatur të estradës shqiptare. Në bazë të listës që shohim, Noizi pritet të kthehet edhe me një bashkëpunim me Dudën. Në listë ka dhe duete të tjera me emra të mëdhenj si ajo me Era i Strefin, Dhurata Dorën dhe Butën.